Përshëndetje miq të ftohtë nxehtë, ja ku takohemi së bashku me fillim në orën 15 që do të jeni bashkë me mua Granit Miftarin me tërë ekipin e ftohtë nxehtë dhe sigurisht mysafirat që i kemi zgjedhur sot për ju. Do të jemi bashkë për 1 orë 30 minuta, e realisht do të kemi lëramani emocionesh dhe mysafirësh. Kuptohet që në ftohtë nxehtë nuk mungon asnjëherë muzika, e sot kemi një mix mes vushtërisë dhe llapit. Kështu që me ne do t'jetë Ardiani, Arjaniti, Mediani edhe Arditi. Arditi më këna shpis. Si jeni, a jeni mirë, a u lodhët? Mirë, faleminderit. Ardian, që shiem as pare, a e lodh? Mirë, Granit, mirë. Ka kohë që nuk jemi taku, kështu se gjithmonë me presion e kena. Punë s'po na lejon. Qysh po shkojnë punë, këngë të mirë? Mirë, planët po shkojnë mirë për muzikën, po bëhem e gati për sezonin e ardhshëm. Këngë të reja, gati me dalë? Kena në plan do projekta me po me kohën do t'i lansojna. S'na ke diçka një këngë ke thonë ku me lansu, se ke lansu diçka, po mdo këtë pak Arjanet? S'pi ma në fjallë, apo? Okej, atëherë, para se me vazhdu me këngën e parë, që të pojmë hapjen, Ardit, më tistë këm pas në studio kështu, po mungën. Bëma një melodi që ti para se mja njës këngës. Cilën dush? Po t'aljo ty ndorë. Istanbulin, bële. Jo, Istanbulin e këna bo. Haj, diçka, jo, ty po t'aljo ndorë, befasëm se, e di që të në gjithë me na befasu kështu. Se kjo është ma e fështira. Profesor. Zyrtarisht e hapim emisionin. Okej, fillojmë me këngën e parë, me pas do të vazhdojmë me një të ftuar, sepse do të kemi realisht një këngëtar shumë dashur për ju, por i cili ka ardhur në ftohtë nxehtë me promovu këngën më të re. Hajde! Tirana, na i bush bashkë flotme. Lullet bukra ka Tirana, na i bush bashkë flotme. Moje smere ku t'ka lala, thuja këngës dhe një. Moje smere ku t'ka lala, thuja këngës dhe një. Mos më rri dëshpëru, jam yti për atë të du. Mos më rri mërzitur ti, jam yti do të Trëndafile të vjenera, ti na bush me dashuri. Trëndafile të vjenera, ti na bush me dashuri. Unë ty më i të përsheva, ditë natë mendoj për ty. Unë ty më i të përsheva, ditë natë mendoj për ty. Mos më rri e dëshpëru, jam yti për atë të du. Mos më rri mërzitur ti, jam yti do të vi. Rrethëm qarë bashkës u sola, për me t'pa moj bukuri. Rrethëm qarë bashkës u sola, për me t'pa moj bukuri. Një të flule për ty më lodha, si kujti për dashuri.
Një të flule për ti me lodha, si kujti për dashuri. Mos më rri dhe shpëru, jam i ti për atë të du. Mos më rri mërzitur ti, jam i ti do të vi. Tani është koha që t'i themi faleminderit atyre që çdo dalje televizive na zbukurojnë, na ndihmojnë që me shkëlqy gjithmonë. Një faleminderim për butikun Medina, sepse veshjet më elegante dhe keni zgjedhje sa të doni në 3 lokacione, në 3 pika brenda Prishtinës. Të mund të gjeni veshjet elegante të gjitha masave, që është shumë e rëndësishme, dhe sigurisht stilet e fundit. Jashta veshjes kuptohet që Osi bën mrekulli me rregullimin e flokëve, kështu që një faleminderim për Osin dhe Mates Hair Salon, ndërsa ju them faleminderit sigurisht edhe Ozone Hair Clinic, sepse është klinika më profesionale për mbjelljen e flokëve. Këtë po mbije shumë shpesh me përsërit, sepse unë jam pacient i tyre, kam qenë pa flokë dhe kam qenë në një gjendje të tmerrshme, por fal Ozone Hair Clinic, kuptohet që buzëqesha dhe siguria më është rikthyer fuqishëm, njëkohësisht në Ozone përpos mbjelljes transplantit të flokëve, njëkohësisht kemi edhe shamponin Mosi London, të cilët mirëmbajtja e flokëve pas çdo larje bën mrekulli, sepse është shampon pa kimikate, kujdeset për flokun tuaj në mënyrën maksimale dhe për mbi të gjitha u jep vëllum flokëve tona. Është koha që të vazhdojmë rrjedhën e emisionit Ftohtë e Nxehtë, pak më herët ju paralajmërova që do e kemi, realisht unë po e vazhdoj me thënë një promovim të një këngës, një këngë që premierën e pati në In and Out, por sigurisht ditëve të fundit është një këngë që e kemi kthy kokën për me pa, me dëgju edhe me shiu. Një këngë që flet për dashnin, për ato kaldërmat që kanë lënë gjurmë gjithmonë, e këto emocionet e bukura dashnisë, edhe pse dashni e humbur, po na shkon pak me kohën me këto ditë e ftohta. Në mënyrën më të mirë të mundshme, din me sjell vetëm Neki emra, Neki. Granit, faleminderit shumë. E bënë një përshkrim shumë të bukur të asaj që në disa sekonda dhe isha të ndëgju. Me vëmendje. Me vëmendje, sakte përshkruar. Vetëm një fjalë harrova pa e cek, sepse për këngën çan Prizereni. Ne kemi edhe kantautor në këtë këngë, kështu që është pak sa më e veçantë se ndoshta disa prej këngëve që i kemi dëgju prej Nekit. Ne po e shohim edhe videoklipin mrapa, po fillimisht po flasim si lindi ideja me nis me bo këngën Çan Prizreni. Çan Prizreni është një këngë e cila e kam kompozuar, e kam shkruar dhe tekstin para diku 2 vitesh ndoshta. Për Prizrenin kom shkrujt në vitin 2007 herën e fundit. Do më thonë, pothuaj se 20 vite bot, kur e kam fitu festivalin e Zambaku i Prizrenit, me këngën Qyteti. Atëherë pa të dediku qytetit. Unë jem rrit në Prizren. Pak lokales, kështu po s'përish po. Pakës, megjithse kur po i shoh tash unë 26 vjet po jetoj në Prishtinë, e 18 kom jetuar në Prizren, kështu që po i bën që në Prishtinë më shumë kom jetuar se në Prizren. Po gjithsesi ai qytet ta lën një emocion të veçantë. Dhe pa ta kriju këtë këngë, po rrikja aty. Nuk u merrsha me këngën. Kështu që tash mas krejt kësaj hallakamës vitit 3, do me thonë nëntori, dhjetori, mramje, gjirimet, gjithaj presione, ngarkes, unë thasha diçka du mu qetësu, kom nevojë në janar, mësë me bo kurgjo, absolutisht, edhe po shkoj pori pak në Prizren, pak me familjarët, pak me kështu, edhe tu dollë, tu lëvizën në për atë qytet, mu kujtu që unë e kom një këngë, që i dedikohet qytetit. A më zvalë kaldërmat të Prizrenit kanë kujtu diçka për të kalumës? Po, normalisht, kaldërmi i Prizrenit gjithmonë të rikthen në kohë. Se o inspirove me një farë forme të kujtu kënga. Mu kujtu kënga, shumë është e vërtet. Ai qytet është qytet historik, ai qytet është qytet i dashnis. Do më thonë, i dashni kur linë në atë qytet lën gjurmë. Ashtu si që kam thonë edhe në këngë, edhe tash rikthimi ndoshta që po thu, me ta vërtetu fjalën, rikthimi në këto ditë atje, ma dha një ndjenjë
shumë bukur derisa e ndëgjojsha këngën dhe derisa lëvizja nëpër qytet. Pastaj edhe familja, antartë, e ki këngën shumë e bukur, nxerë, shumë që nga e bukur. Edhe pastaj vendosa me abu videoklipin, edhe i ftova, po du mi falendru nëse më lejon, Elsa Production edhe Feridin dhe Mjaltin që realizun 100% qysh unë e kom pas dëshirë. Do me thonë, u takova me djemt, i thash, unë po e du kështu. Një orë bisedum, më dëgjun me vëmendje, dhe e nëzorën pikrisht ato që ka unë e kisha dëshirë. Unë e dojsha me pas këto që tani të tashojnë edhe njerëzit, besoj, atë emocionin ku pjesa e Shadërvanit nuk do këtë qysh do këtë në për video tjera, po do këtë asinjeri, kaldërmi, uj kur jedh, jo mo ato pamjet e zakonshme, po pamjet ma të thella, Realisht ma të këtë që i këndu dhimbjes, edhe dhimbja zakonisht cjellat emocionin me, ose pa dashje, ta sjell një farë emocioni bardhazi, sepse strukësh me në vetës edhe tjepen kujtimet e bukra të asaj kohë, sepse po i flet një dashnije që ka qenë dhe nuk është ma. Naj gjurëm e të kaluarës, a është pjesë e këngës, so e përket dashnijës, jo kujtimeve në Prizren si fëmije, si kështu. Shiqo, tash, po flasim gjithmonë para shumë viteve, se ti ke jetu para shumë viteve në Prizren. Shumë, në moshën minore, do me thonë deri në moshën... Ke pas naj simpatit bukur që i ka met naj gjurëm në ato kaldërmat e Prizren? Unë tash e shumë vite jam pjesë gjitha media, po mas shumë ti, për them, mas shumë të nështë një pjesë tjetës e jom të e kalu dhe në televizionin isteni, dhe gjithë shikus të televizionin isteni e din që unë jom një njeri mjafti sinqert. Do më thonë edhe nëse flasim edhe për të kalumën, nëse flasim edhe për gjanat të cilat mund të konsiderohen si tabu për me i thonë, unë nuk e konsideroj diçka që të rrezikshme, nëse edhe pse tani kam familje, edhe me thonë një të vërtet. E vërteta është që po, gjithmonë në këngët e mia, shumë nga këto fjalë që unë i them, janë të vërteta. Nuk fshehi unë këtu. Dashuria o diçka e bukur, e cila kalohet, dhe mbetet një kujtim i bukur. Nuk do të thotë që një dashuri fëminore që ndoshta e kam kalu, ka në ndonjë ndikim sot. Mirë po, e le një kujtim të bukur dhe unë e kapitalizoj në një këngë të bukur, ndoshta. Kështu që po, është e vërtet, çdo thënie ndoshta aty, që kam shkruar nga se tekstet i shkruaj vet, nuk është që fshehi diçka. Kështu që ajo më shumë sinqert, po ka të vërteta. Po për këtë arsye dhe ta bona këtë pyetje se e di që na tregon drejt. Megjithatë, nuk jam nis prej një ideje që vetëm me shpreh emocionin tem. Unë mendoj që kjo këngë ka shumë njerëz, ekstremisht shumë njerëz, që kanë dashuri që kanë lindë në Prizren. Edhe besoj sidomos bashkëqytetarët e Prizrenit, besoj që do ta gjejnë veten këtu, dashurit përfundume që s'kan mujt ndoshta me çu jetën bashk, ose kanë shumë kujtime, njoh shumë njerëz, njoh shumë miq, disa nga ta dhe na kanë shkruajt që na ki kthyn kohë e kështu me radhë. Domethënë ideja ka qenë që secilin njeri që jeton, është fakt, gjë njeri që jeton, kalon në për dashuri. Dhe ajo është gjë e bukur. Mirë po... Se dhe në skurzion si fëmi, kur kena shuna kanë shumë Prizren, kështu që kena pas dhe shumë pikrisht, edhe ujnë ndoshta e ki pi. Ndoshta e ki pi ujnë. Pe Prizrenit e kam, e kom pru e në kas, tash më së rase është adem. Mirë po unë e shumë vite nuk kom bo balada, ka shumë vite, më duket 4-5 vjetë nuk kom qitë balad, edhe tash nuk e di, nështë moti që ke shumë ftoft, edhe ke kështu dhe vendosa me mja këty, sidomos qytetarët Prizrenit mja këty këto, po ka edhe shumë qytetarët vendeve tjera që mujnë me gjetë vetën këtu, edhe sidomos... Dashuria nuk ka vend, dashurosh në çdo vend. Nuk ka, dashurosh. Mirë po këtu mendoj që ka edhe shumë njerëz të cilët nuk jetojnë në Kosovë fare, që jetojnë ndoshta edhe në diasporë, që kanë qenë ndoshta qytetarë Prizrenit ose Tratinës, që mund të gjejnë vetën jashtëzakonisht shumë në këtë këngë. E vërtet. Përderisa ne folëm pak sa për këngën, edhe them që shumë njerëz e gjejnë veten në këtë këngë, më kisha dashur që në këto momente, për dallim prej herave tjera dhe për dallim prej emisioneve ftoft të nxehtë që zakonisht i sfidoj këngëtarët, i sfidoj, domethënë ju them me Knu Live sepse është një gjë e bukur, unë sot nuk po du me të shtim me Knu Live, po du që bashkë me miqtë të ftoft të nxehtë Radio Televizionit 21 me pa këngën më të re nga Niki Emra. Shumë si të marrë atë shumë vite.
Dhe u rikthyem pas Çan Prizereni, realisht ne po e shohim bashkë me Nekin, jashta interpretimit tënd, pamjeve të Prizerenit, po i shoh edhe dy personazhe që po e luajnë me një farformë me atë rolin aty në kujtimeve. Po, një pyetje shumë e bukur për shkak se për herë të parë, domethënë në videoklipin tim kam ftu vajza e cila është në videoklip është vajza e Agjës. Okej. Me bashortin e vet. Dhe kjo kalim nuk kom pas me realizu vetëm, ideja ka qenë që unë me qenë vetëm në videoklip, mirë po ata e postojnë një dit një foto, pa ngjyra, bardhëzi. Një dit para se me bisedu unë për fillimin e gjirimeve të klipit, edhe unë rastësisht e shoh atë foto, edhe me njerë i marrë në telefon, këta janë një qift i mrekullueshëm, i kam fëmijë të rritur, dhe thash, kjo foto thash, ma dha një ndjenjë që ju doni me qenë pjesë këtij klipi, sa do kudo kur plakëni, e keni një kujtim bukur, edhe me video, se postojmë foto, dhe jam i lumtur që i kom këta dy, të cilët i du shumë, jashtëzakonisht shumë, në videoklipin tim, edhe për ta do t'jetë një kujtim i bukur ndoshta, kështu që dashuria atyre është reale. Do me thonë, këta janë qift real me zveti dhe jam mundu me dhonë edhe një emocion real mrena videoklipit. Kjo është e bukur. Neki, të përgëzoj për këngën, edhe ma shumë këngë tilla me na sjell. Tash bën një Çan Gjilani. Po Gjilani. Bën edhe Çan Stambolli për shembull. Oke, nëse sa dikon. A kushtojmë ty ma mirë ta bojmë qesh Gjilani, se Gjilani është Sefdali në Gjilan. Kështu që e bojmë qesh. Qesh Gjilani. Neki, me qenë se jemi të kënga, po du me ta bo edhe një pyetje saj përket si do tjetë viti, ke planifiku këngë, duhete? Une, Granit i kom të paku një 10 këngë përfundume, komplet përfundume, të cilat nuk po arimi lasu. Do me thonë, këto ideja që përdush me jabo një videoklip ose diçka. E kom një ide, ndoshta me nxjerr një album të ri, ose 2 albume, nga se po rinë këngë të finalizume, mirë po ende s'po di se si do t'ja boj, gjithsesi këtë vit, normal që kam e pas edhe projekte të reja, por ta shohim me kalimin e kohës se si do t'ja bëjmë. Me balada, po besoj që me videoklipe e kom byllë tash edhe për një 5 vjet, për shkak se jemi shumë të angazhu me dasma, me këto mramje. Po e nis, shpesh njerëzit shohin vetëm dritat e skenës, por pak e dinë sa fëtot bëhet jashtë saj. Kuptohet që fillimet e gjithë të cilit janë të vështira. Jo veç fillimet, po unë po ndaljem pak të fillimet. Cila ka qenë ajo jo, më e madhe në fillimet e tua që e ke marë, ta ka thy zemrën, por që besat ka e mësim për me vazhdu tutje. Jo. Wow, kjo është një pyetje shumë e vështirë, jashtëzakonisht e vështirë, se gjithmonë na i mendojmë potë, edhe ato joti i heqim. Këtë arsyet a komunona me dalë në një kanë tjetë. Ndoshta pe kthej një jo të bukur, një kujtim shumë të mirë, që e kom nga Indieri baba im, që ka qenë një jo. Mirë po pe kthej ajo jo që mu më ka drejtu ndoshta që karriera ime me marrë një kohë shumë më pozitive. Pse po e them këtë? Unë e kom pas një këngë, kam qenë pjesëmarrës në Top Fest, më duket, nëse nuk ka bëj. Edhe unë doisha me bu, atë këngë doisha me bu punu me videoklip. Edhe kur e nxora atë këngë, isha në festival, çdo gjë ishte në rregull, edhe unë u bësha gati me bu videoklipin. Edhe po flas me prindin, me babain këtë rast, edhe pyetëm bab, po du me bu videoklipin e kësaj këngë, edhe fjala parë e ti ka qenë jo. Tash masi veç u kthym ajo më ranë mend. I thash pse jo? Tha, videoklipi parë me këngë, me paraqitje mediatike, tha, duhet me qenë diçka ndryshe. Duhet me qenë diçka e veçantë, diçka që varësisht çfarë bën të parën, ajo ka me të përcjell komplet karrierën. Kjo nuk është për me qenë këngë, për me qenë e para. Kjo mund me qenë e dyta, po jo e para. Mas një kohë, mas një viti më duket, apo sa ka qenë 1 ose 2 viti, une e kompozova këngën Të vdes apo të pres, e mban men.
shumica më dinë ndoshta Ka më të nga njerë dhe jo e aty në të mira me Pikërisht. Dhe unë kur e nxora të vdes apo të pres, shkova, u kry orkestrimi gjitha, dhe kur se arroj me ndëgjoj se ishim në shtëpi dhe unë jashova me ndëgjoj se kisha në telefon, thash në ndëgjoj këto, a bon. Edhe pash që ju mbushën sytë me latë. Kur se arroj atë moment, dhe vetëm e i heqin ndëgjoj se tha kjo bon. Unë e përpysë, apo të pëlqen kanga, apo të pëlqen teksti, orkestrimi, asë një fjallës për fletë. Vështë ta kjo bon edhe shkoj. Thash, folë mërë babë në i fjallë. Jep ma pak një shtytje. Jep ma një shtytje, nuk folë, vështë ta kjo bon. Edhe pas asaj unë me të vërtet, e nëzora të vdes apo të pres, dhe karriera ime normalisht mori një kohje komplet tjetër. Edhe kur se arroj, kur e realizova klipin, mbleo dhe qëto po du me falendrua Gjën Florin këtu, që erdha mas pari edhe thash ta shof ta marrë një mendim, qysh pi dokët në përmjet një miku tonë përbashkët, thash kush e di, unë isha i ri, unë u frigoj që ato që katastrofë, kush e di, a malqoj në herë. Edhe Gjën Florin kur e po, tha, wow, shumë tha qenë ka e bukur. Tha, jo që kemi me shu, po tha, na kina me ta lot, tha, këtë kongë të talë tha, se shumë e bukur qenë ka. Ajo joja e babaj tim ka qenë jo shumë e bukur, shumë e vend, që ma ka do një kohje tjetër karierës. Kalojmë një jetë në kapitujt ndryshëm. Më thënë, në etapat ndryshme, në kapitujt ndryshëm, që me një farë forma është si një farë libri i jetës tonë personale. Nëse tu kishë donë mundësia, në librin tëndë, prej nga momentit që më banë me në gjenë mësot, cilin kapitull kështë dashtë me shiju edhe njëherë? Momenti më i bukur i jetës teme ka qenë kur kanë ardhë një jetë 2 fëmijët e mi, nështë ta. Ato e kësha nënvizu, ose mojë mi thonë, pikrisht një nënvizim të jetës, më i bukuri ka qenë aty kur kam qenë, kur kam marrë një vendim, ndoshta me hy brenda në salë. Në jetën tem, nuk di a kom pasat emocion, mi unë dritë durët, kompët, gjithë shka. Kur i kom pa, nga se i kem prit gjatë, edhe kur i kom pa, të ardhë një jetë, 2 engjëjt, atërë, unë nuk di, do më do ka qenë në krejt këtë liber, tjetës tim, ajo e nëze të vendin më të lartin. Nëse këtë kapitull për më shumë me përsërit prapë. A i madhi zotë, nëse ka dëshirë përsëritet. Dëshira është pak edhe me mundin që e bëjmë. Po, mundin e bëjmë na. Gjithsesi, sa do që me bo mund, prapë në fund, titës zoti i cilë në jetë. Sepse po mundohe me dalë nga njërë të emocione dhe se po më kaplojnë. E di. Jo, ka lezeta jo, për ato mirë është, që për cekë. Neki, kuptohet që ka momente kur i mbyllim sytë, ose kur jemi të vozit, ose tu e shfletu një libër, ka momente që na ikë pak një pjesë e mendjes edhe kthehemi me do kujtime dikur. Sidomos ajo në ato kujtimet e fëminis, ndoshta asaj kohë, asaj periudhe kohore ku jeta ka qenë ndryshe. Dhe më thonë, nuk kena pas rrjete sociale, nuk jena livdu qysh po dokemi, qysh po veshemi, po jemi knash ndoshta edhe me një loj, me një top të vogël, edhe me rshit në borë që sot do më thonë nuk po i shëfmi të fatkecisht. Nëse të kthehesh në ko, prej momenteve të ndryshme, qoftë lumtura, qoftë jo të lumtura, tjetës, të fëminis, po e them kështu, a e ke ndoshta edhe naj kong që të kujton një moment caktum që e ke nisi në sfënd? Si në sfënd edhe që ta ep një moment edhe një kujtim, qasaj kohë? Kur kom qenë fëmi, tash unë mundojsha me të ndëgju me shumë vëmendje, për shembull, unë është kanga, e tash edhe më falinderi që kam edhe mikut, më kujtojt një moment, kam qenë fëmi i vogël, edhe kemi qenë me një darsë. Unë e kam dash kangën një setrimi për grupet. Shumë. Të madhit Sinan dhe Saliu, që tani e kam edhe mikë shumë të mirë, edhe i kom tregu këtë histori dhe kam qenë me një dasën ka këndu Sinani. Unë kam qenë fëmi i vogël edhe mu marrin me më ngrit në skenë, aty në dasëm, i thanë Sinani e kënon një kangë këtondën, edhe ma jep Sinani mikrofonin dhe unë e këndoj një setrimi për grupet. Dhe aje emocion në fëmi kom qenë, është që se haroj njetë. Edhe më ka kapë Sinani, mas e kom këndu, më ka përqaf. Bile tash ishim me një mramje zbashku dhe i tregova këtë histori. Normalisht si kujtohet se ka kënu me mija mramje, dhe thash
ku erdhë, do më thonë, jeta, po këndojmë tash bashkë, në një mramje, po ajo histori, do më thonë, edhe më ka bo që edhe Sinani me pas shumë pëlqym si këngëtar. Gjithmonë e kom pëlqy, e kom dasht, dhe ajo kangë, nështë ma kujton pak fëmi, ka dhe plot kangë tjera, se si fëmi... Po, kuptohet, po janë momente. Po që tash në moment që më pyte, më ranë me një setimi për gurbet. Se sot du në thash, edhe në fillim të intervjisës, po mundohem gjithmonë me nëzirë një anë tjetër për e këtyre dritave dhe magjisë skenës dhe të publikut. A ka pas në moment njegi ku gjatë pas një intervjiste, pas një koncerti, pas një dasme, ke shku në shpej ose me një hotel, me qenë se udhëtani shumë. Edhe ke këshyr vetëm pas qyre dhe ke thonë, zdjaku me vazhdu masi jo më lodhë. A ke pas moment dëpsie dhe dërzimi? Menoj që se cilin, tash nuk e di ku e lekt, po ma merë me një se cili e ka. E ka atë moment. Ajo është një moment ku ka shumë herë, trupi nuk përëdhon mo energji. Edhe të vjen një moment, thu, s'po muj mo. Të vjen një moment. Edhe thu, këtë arsyet negative ja gjenë vetës, këqijat ja gjenë, që thu s'po muj në më uvë këtë punë. Ka momente tila, fatë mirësisht, nuk janë të shpeshta. Janë shumë të ralla, mirë po kanë ndodhë në karierën teme, kanë ndodhë që kom pas momente që jam dërzu. Mirë po ato kanë qenë shumë shkurta, kom pushu, e kom marrë vetën, po shpesh une mdo këtë, tash nuk e di, a e kanë gjithë. Unë mdo këtë që kom një motor rezervë. Po shpej në atë aspektin bukfalt fjallës, shu si një motor që kur e shoh vetën që mos po muj, më vjen mu dorzu për këti profesioni, nuk e di që kam dhez diqka, edhe që unë a luftoj kundër kredve. Pse më vjen që ajo prej nga e kom ato, nështë ta prej karakterit, nështë ta e kom prej shenjës horoskopit, nështë ta kujtim. Unë jem dem, po nuk e di prej qkavit e kom. Po diqka egziston që ma jep një farë fuqijet të veçantë, që sidomos kur bi krejt komplet për toke, më dhez diqka tjetër që më bi mu. Po qka është edhe nuk e di. Kur bjen, kur jenat nivelin që nuk e dina keme mujtë me vazhdu ma, aty është forca që e gjenë me ungritin kome, dhe ato e bojnë veç njerë se mdaj. Kështu që... Inshallah jemi ashtu, po e kom që si a di titullin s'pe a di që kam janë. Në këto pytje, alla granice, po e them kështu... Pytje të batë fshira që ko pas në erë, s'ko pas si pytje ku. Tash të tuti kite drejt mos më përgjigjë. Kete drejt me më thonë skep, sepse jëmë pytje pak... Po t'i bëj ty, se e di që të pak të në ta njerë që para kamerave flasin. Negi, e dim që jeni kolegë, jeni shumë kolegë. Dhe a ka nëj këngëtar që nuk e ka as 10% e talentit tëndë për merë 3 fishin e pagesës? Këngëtar, si këngëtar, ha? Nuk e di, valla, tash unë su një vlerësoj, një asam të konë, qka do me thonë? Do me thonë këtu do me thonë emër, apo? Po jo, okej, për emër po ta letoj se komentarë nuk pak ma vonë. Si e merë 3 fishin e pages, ka, për shkak se ka shumë edhe që kënojnë playback, edhe që e marin 5 fishin tonë, ose 10 fishin tonë. Ata menoj që nuk e kanë talentin tonë. Kështu që është mëse e vërtet, sot i dim qëfar vlera ka ata që kënojnë playback në për klubet të mdoja, nëse jep mikrofonin me kënu live, ata nuk e kanë kapacitetin. Kështu që ata marin shumë fish ma shumë se na, 5 herë 10 herë ma shumë se na. Kështu që mirë po nuk i akuzoj, nuk i kundërshtoj, e kanë gjetë metodën, e kanë gjetë tregun e vetë, njerës të i pëlqenë, mund të jenë stili muzikor, mund të jetë rryma, mund të jetë rinia, mund të jetë ndrimi gjeneratave, dhe unë i uroj, i thonë bravo, bravo që ki arrit. Move, next. Bile, nëse mujnë dhe miliona me marë, pse jo, bravo i qoftë. Ne kështu po. Neki, unë thash më herët që shpesh herë para kamerave, nëzërim një maskë. Sa e fuqishme është ajo, varet. A ka artista që kur dalin para kamerave bëjnë si enjoy.
po realisht në jetën private, janë komplet e kundërta. Po ndoshta një 70% deri në 80% mund të jenë ashtu. Çe pse e kom zgjedhur me bëj çto pyetje? Edhe pse pa emra, po s'bëj punë. 70-80% janë, po më merr mendja që janë ashtu. Okej. 20-30% janë jashtëzakonisht mirë. Jashtëzakonisht njerëz mirë janë. Mirë, po një 60-70% tash mos e di, me numra si mat, po besoj që kanë maska ekstremisht shumë. Mu maskat nuk më pëlqejnë. Unë ndoshta e ki vrejt edhe në natyrë, jam kështu shumë i sinqert, po edhe para kamerës foli drejt. Ne në funditës jemi njerëz, na ka rahise me bo një farë pune, edhe ata që më na shiqojnë, na dëgjojnë, duhet të ta dinë edhe anën tjetër tonën, po shumë vendosin maska, a është e drejt, a nuk është e drejt, ato nuk e di. Ato nuk e di. Mirë, po unë mendoj që ka shumë. Ka shumë. Okej, ne po kalojmë tani, kuptohet që në ftoftë të nxehtë ne nuk mundesh me pështu pa na i loj. Hajde. Kështu që po e largoj vetëm pak ozonin, ti nuk i nevojë po më duket për mielje të flokëve, a pak? Pak, ndoshta... S'na ka ardhur Valmira se kisha shtimet kontrollu, me të pak i nevojë. Jo, po më thënë që kam nevojë, po mirë, po unë nuk jam për aty, kisha pas edhe me mbra dhe flokët. Me shiu të lacin? Me shiu njerë të lacin në jetë. Se edhe ajo e ka historinë prapa. E vërtet. E ka historinë, kujtë të i bin flokë, nuk i bin bashkë rasisht. E ka një parhalli. Mund ka rabë. Mirë, po mas e keni o zonin, ka zgjidhja. Po filloj me njerë, Negi, thuaj 3 emra këngëtarësh që këndojnë më bukur se ti. Okej, më bukur se une, për shijen time, e përmena parë Sinonin, për shijen time më bukur se une, mund me këndu këngëtari dytë, normalisht Dani, pa diskutim, më bukur se une, mund me këndu për shijen time, ndoshta edhe një emër, kush më pëlqen mu edhe një emër. Ndoshta më pëlqen si driti. Okej. Në rregull. Ato shumë mik, po besoj që për shije teme mu pëlqen shumë që shkëndon. Okej. Cili është kolegu që t'ka marrë bërgjë dhe nuk t'i ka këthy ende lekët? Ose, s'pe... Ma të përgjishna? Po. Okej. Ose s'pe, shka, vazhdoj pyetje? Jo, ose, do më thonë, ose ti ka këthy, ta, zvaret, se do është ta këtu me përmisu. Ose mi ka marrë, mi ka këthy, ose s'mi ka këthy. Borgjë, asë një kolegë nuk më ka lyp asë një herë, edhe asë një herë nuk i kom dhonë, edhe asë një herë nuk i kom këthy. Edhe asë nuk i kom pas borgjë dikujt, prej kolegëve. Jashta kolegëve pra, se kjo ke përgjigje diplomatike? Jashta kolegëve, po... A të ka marrë dikush Po, më ka marrë... Sa? Para, për shamë, para 20 vjetë një shok mi ka marrë 100 euro borgjë dhe s'mi ka këthy. S'ti ka këthy? Po, okej është. Nëse do të mbetesh në një ishull të shkret me një personazh publik, cilin kolegë do e merje me veti që mos të vdisje nga mërzia? A të përgjigjëm, ja? A du të me qenë gjini femërora? Jo, tu të jesë gjithë kush dalë në ishtë disponimin. Pyetje shumë më vështirë. Po prapë se prapë vendosa mu përgjigja më ndokët, apo s'po përgjigja. I ty më nëshë dhe mësë më përgjigja është në drejtë. A më kësa edhe pa emër nuk t'lo? Jo, po normalisht. Ti tha, a du të me marë kolegi, apo më bënë botërore? Jo, kolegë. Do më thonë për këtyre që i njojmë, se do në me thonë kam qef me Beyoncé, po se ma këshë ndrejsh ditën, a më zbën. Jo, ajo është me ikë në mënyrë diplomatike përgjigjës. Jo, gjini femrore, të është realisht, zgudzoj me thonë, mirë po gjini femrore duhet me një ishull nëse ti metësh, vesh me një person. Se është ma bukur, ma kanqëm. Dhe kja ma thua emra, ta shkruj jo përgjigje. Shkruj jo përgjigje, se po gëzoj mu përgjigje. Qëto jo jatë po më interesojnë, se i kom një dënim pa ta bos në shajsot. Okej, thuaj 3 gjëra që nuk i pëlqen tek partnerja jote, po nuk gudzëm të ja thuash në sy. Hajde për herë. Shtu e pas ke bu pytjen e vështire pas ke bu. 3, mos janë shumë 3. Okej, një. Hajde, një apelojnë. Që po përgjigna. T'ja thëmë, do më thonë bashkëshortës time, për shemë, shka së më pëlqen, nështë edhe ja kom thonë nëjherë, ajo kujdeset ekstremisht shumë për e te pronë, do më thonë, sa kujdeset për mrena për shtëpinë, për pastërtinë, për krejtë këto, do më thonë, kujdeset ekstremisht, do më thonë nëjherë,
kujdes, ma shumë sa që une edhe kisha mendu që duhet më kujdes. Nëri thomë, le se po dalim, thot jo prej se su në lo shpin kështu. Që po dalim, jo se su në lo këto, do më thonë, a bunaj sinqert, tash uroj që ku shkojnë shpi, mos të flej mrena, mos të flej jashtë. Për kë do ta kishe fik televizionin me një herë, nëse në ekran del dikush të këndoj pa autotune? Tararara. Po përgjigj në bre, po për shemë unë e fiki televizionin me njëherë nëse më kënon pa keq kuptime, nëse dikush del që kënon të lavan televizionin e nali me njëherë, ose e ndroj kanali, nuk mëj. Emër? Në emër s'po di, tash veç, tash s'un po qesë, po nuk është në preferencat e shijet e mija. Dikush e pëlqen, nuk kom kundër kërkujna, mirë po nuk kom pëlqen. Nëse s'ke emër, nëse praktisht të kjo pyetje. Hajde për hajde. Kush është artisti ose artistja që shitet si ylli madh në rrjetet sociale? O, si për cili. Jo, këto jo se i për cili. Me qenë se jemi në minutat e fundit, edhe dënimi për 2 pyetje që nuk e përgjigjur, pason me... 2 si përgjigja? Po, 2 si përgjigj. Se me fakte, kam një kombo kështu, plus minus, kështu që 2 pyetje, po me qenë se të kena mik të shpisë edhe shumë i sinqerë, unë i kam shkru 4 dënime. Hajde. Cilën dush me zgjedh ti, pastaj me realizu. Se realisht kështë raj 2, po në këtë... A numrin duha me zjedha? 1, 2, 3, 4. Edhe ke punë me 8-4-tat me telefon. Kështu që pëta letësoj pak. Hajde, pyetjen e 4, ta shufëm. Qëka po thët? Pyetja, dënimi 4. Thërë një numër në telefon. Po. I ki 2 variante, ose thuj që ka o buku me që e pitë që serdë ma, ose si ta qenë njësja këmëja një kongë dashnis. Si të të Allah. Po tash pas i parës u përgjigja me një pyetje që ke diçka që thash inshallah nuk flej jashtë. Po. Tash do na me marr pak ndoshta me të mirë bashkëshortën. Okej. Mja kënu një kongë dashnis, ha? Masi që ajo më shkon me më kënu, se me i përmen pizën, bëhet nervoz pse tash mu qu me përgatit pizën. Okej, po në moment që telefonon, moment që thot Allah, ose alja, ose shpirt, ose qa do mënyre që të rret, do është mja njës direkt me këndu kongën edhe veç mja në alë. Asë mësë mi thonë tëng, asë një përgjigje, referin e kongës edhe në alë. A nëse sta qelje ki dënimin e tretë? Po. Ti më dëgjoj dhe më thuaj po, në kopshtin tim, unë po tëftoj, atë kam gjanë dhe shpres të kam, bëhemi një, o unë dhe ti. Wow! Wow! Ma kthej përgjigje. Të njëjtën monetë. Wow! Pak e keqet që jam bëllëm, kështu që telefonet e tash të regoj pa zoll që jena në emision. A pi të regojmë, ha? Veç të regoj që jena në emision, edhe këto dënimet, me të vërtet falenderit për këtë musafirëve që i realizojnë. Në emision dhe kjo ke dënimi që unë e mura, greja. Kështu që u du ta me ta këndu një kongë. Graniti i mrekullueshmi, jo po thotë sot dënim kjo knatësi për mu me më thirë me ma këndu. Po veç e mira këtë që e kthej në mënyrën më të mirë të mundshme. E mira po thotë këtë që e kthej në mënyrën më të mirë të mundshme. Ndolla se qashtu ke loja. Dënimi këtë qashtu, thira për shkak të respektit. Dënimi ishte kaq, veç thira tha lajmëroj për respekt që ka qenë vetëm pjesë e dënimit. Bukur, që si dënime ma shpesh, ha? Po. Që si dënime po thotë ma shpesh. E kini përgjigje pak të keqe, po s'përish punë. Një përgjigje pak keqe, po unë e reguluam në këtë kongë. Përshëndet e për neve Po shop. përshëndet Graniti jashtëzakonishëm. Dhe krejt televizionistë. Okej. Neki, unë po e them kështu që kuptoj që çdo emision e ka rëndësinë e vet, edhe çdo emision bëhet i mirë, e më i mirë fal musafirëve që i kemi. Kështu që një koordinim ne pa juve nuk funksionojmë, që besa as ju pa neve, sepse po harrojmë shpesh herë që jemi na ata që shpesh herë ju kemi ndihmu, po pa juve na s'u ne kishim ndihmu kërkon, sepse talentin e Nekit nuk
e kena sjell ne, kështu që faleminderit veçanti ty dhe gjithë mysafirëve që i kemi që pranojnë edhe dënime edhe pyetje cikletshme. Po në fund të ditës po mundohemi gjithmonë me nxjerr një anë tjetër të çdo mysafiri, sepse është bukur që edhe me çton që këto momente mundën me qenë tu pi çaja, tu hëngër dreka diçka, me pa edhe një anë tjetër përpos asaj skenës dhe ndriçimit të bukur që japim çdo ditë. Faleminderit shumë Granit, o kënaqësi gjithmonë kur po takohemi. Ti je jashtëzakonisht i veçantë në punën tënde, je i mrekullueshëm me plot kuptimin e fjalës, po them, nga se gjithmonë ki diçka ndryshe prej shumicës. Dhe kjo të bën ty me qenë i veçantë për talentin që ki. Të komplimentoj, unë nisëtënish e shoh veten si pjesë të familjes, normalisht edhe kjo është shtëpia ime e dytë, por që kur po vitet në emision, gjithmonë e kam një ndjenjë, tash Graniti çka ka përgatitur për mua, çka ka përgatitur për mua. Normalisht është një sfidë, po unë në kënaqësi kur gjithmonë i nxjerr edhe disa gjëra të tjera të cilat ata që po na shiqojnë nuk i dinë, por që uroj që bashkarisht, siç e tha edhe ti bëjmë njerëzit që po na shiqojnë me kalu çaste të bukura në shtëpitë e tyre, kudo që jetojnë dhe uroj që t'ju pëlqejë çka do të po ofrojmë ne. Kjo është ajo dëshira më e madhe. Faleminderit shumë. Mos harroni po i them gjithë miqve që kanë më të rejtë nekit mund ta dëgjoni jashtë televizioneve, por edhe në kanalin zyrtar në YouTube, edhe me i me shiu dashnit edhe me i kujtu ato momentet e bukura. Neki, faleminderit. Faleminderit, ishte kënaqësi. Dashurin time do të kujtosh kur takohemi në atë botë, pagënje shtrave palajka dhe palo. Moj mi kesha ime pa, dashurin time do të kujtosh kur takohemi në atë botë, pagënje shtrave palajka dhe palo. Jamaj, që dua të jem kështu linda dhe do vdes dhe do vdes. Jamaj, që dua të jem kështu linda dhe do vdes dhe do vdes. Hajde, ti dashurin time që ta kuptosh, mos me do se do t'ke fri nga takimi në fshim. Shumë kërkova unë nga ti dashurin time që ta kuptosh, mos me do se do t'ke fri nga takimi në fshim. Jamaj, që dua të jem kështu linda dhe do vdes dhe do vdes. Jamaj, që dua të jem kështu linda dhe do vdes dhe do vdes. Jamaj, që dua të jem kështu linda dhe do vdes dhe do vdes. Jamaj, që dua të jem kështu linda dhe do vdes dhe do Çfarë djele në të gjitha dimenzionet dhe në të gjitha ngjyrat e mundshme, sepse gjithmonë ftohtë nxehtë sjell gjithçka dhe emocionet shumëta. E Qebesa tani do të flasim për një sukses të madh për klinikën Ozone Hair Clinic, thash me ngjyra nisa kështu, sepse tani përpos ngjyrave që simbolizojnë ftohtë nxehtë, kuptohet që kemi edhe një pink. Valmir, mirë se merë dhe shoqe. Mirë se gjitha. Pak në distancë, as nuk e nga qafa, se s'po s'përish punë. E kuptushme në rëthana që jena vërty. Shumë rëthana të mira, e më nga përshë. Po vje mirë që rëktheve prapë.
Ma e letë është mbjellja flagëve. E të regojë shumë persona, se e shohin si diçka shumë të vështirë. Jo, Që jo, kemi jo. intervenime edhe ma të vështirë edhe ma të kushtueshme edhe ma të rekuperueshme në kohë dhe të gjitha. Po me të shek, ratë një mujtë ditë, që pak problem. Ba mirë se na erdhë, unë thash kemi me folë sot për një sukses realisht të Ozone Hair Clinic. Unë shpesher thëmë që edhe në rrjetet sociale dhe kudo kur të flasim për marketing, unë asnjë nuk bëj marketing pa e provu vetë edhe pa e dita ka sukses, që më ka ndodhë me mira herë me thonë që suksesin ja ku e keni se koka më shëmbush me, po është rezultati flet më shumë, por kuptohet që Ozone Hair tani më nuk është vetëm në Prishtinë. Ne kemi përmend pak sa në herën e kaluar kur ishe, po. Isha të herën e fundit kur isha në emision, thash që kemi pas ekskluzivitetin, kështu që po, Ozone tash më vetë se ka hapur zyrët edhe janë funksionale. Në Stuttgart, Düsseldorf dhe Hamburg, 3 qytetet që unë i kena mendu realisht që në pikat kyqe, përveç shqiptarëve që kemi, jashtëzakonisht shumë shqiptarë në këto qytete, edhe për pjesën tjetër jo shqipfolse. Zyrat që 2 muajve që janë funksionale, në rrjetet socialeve që kemi bët ditura numrat, edhe po mundohemi tash edhe me pjesën e social media që me tregu që ku janë taman lokacionet, mi ju bo pak ndihmes derisa të mësojnë vendin. Për ndryshe, ato veç kanë fillu me funksionu. Kuptohet që Radio Televizioni 21 është thyrën rekorde sa i përket shikueshmërisë televizive dhe sidomos bashkëdhetarëve tanë në mbar botën, por po fokusohemi, po e vërtet, po fokusohemi pak sa tek Gjermania, tek kjo pjesa e Stuttgartit, Düsseldorfut edhe Hamburgut. Fillimisht, çfarë bën Ozone këto 3 pika në shtetet, do më thënë, jashtë Prishtinës? Bëhet edhe mbjellja flagëve atje, apo si është procedura? Jo, kjo është diçka që duhet me cikë, sepse shpesh herë bu kemi pyetje të tilla që apo bëhet edhe mbjellja flagëve atje. Granit nuk jam rahat nëse nuk kisha me qenë çdo ditë me i përcjell pacientat, kështu që kjo është diçka nështë hajmete imja që nuk guxoj me besu punën nëse nuk jam vetë atje. Para emision, do më thonë, sot fatmirësisht e dile, po çdo ditë, do më thonë, në veç jam në klinik. Mbjellet buen prap në Kosovë, në Prishtinë, ideja ka qenë do të zyrat për konsulta. Normalisht që për në veç të kemi pjesën e diasporës shqiptarët, por ideja ka qenë për jo shqipfalësit edhe që janë në numër në rritje çdo vetë, edhe kjo që më javë lehtësu, ndryshe del diçka shumë serioze kur e din që dhe në vendin e tyne është të hapur në Ozone, se Ozone GmbH i bjen SHPK, nuk është në shta për ata diçka shumë e madhe, po për neve po. Tash pra bo Valmira GmbH. Kështu që del, do të thot puna që na i bojmë dhe që rezultant do të thot me seriozitet, profesionalizëm, në ndërlidhet edhe me pjesën atje që po marim përgjithësit edhe kemi edhe në vendet e juve zyrat që mundën me shku edhe pjesën para transplantin edhe pjesën pas transplantit për kontrola, me shiku si ka e curia, për çdo gjatë do thot na kanë edhe atje. Do thot me një farë forme, je kujdes që edhe shqiptarët, edhe të huajt, ta kenë ma afër pikën e konsultës, për një kësisht është pak një farë frike pas mbjelljes të flagëve, që e kalëna janë mirë, apo mdalin mirë, edhe kështu që ja ke bo një mundësi që me shku me u kontrolu. Çdo muj, kur do që dojnë, me informu pjesën me pas edhe në përmes telefonit, WhatsApp, sepse ideja ishte do të çdo vetë ishëm që vetëm me një WhatsApp që funksionoj këto në Kosovë, kishte bajgi shumë ngarkesa, kështu që secila zyre ka në vetë kontaktuse dhe ata klient bisedojnë dhe vazhdojnë dhe të përmujtojnë që ato që kam pyetje edhe përgjigje rreth transplantit. Realisht mos harroj se unë mbram veç shumë vonjem këthy edhe prej Zvicrës. Vërtet. Se ishim edhe atje, kështu që shumë shpejt i kemi edhe pjesën ka Zvicra. Mande disa pika tjetër. GmbH ndrohet në Zvicër. Nuk e di që shashë në Zvicrën. Me rëndësi në Gjermani GmbH jemi. Po e ceku që jemi mësu zakonisht shqiptarët, bashkëdhetarët tanë që jetojnë atje, që unë përshëndes gjithë se ciljen prej tyre, jemi mësu që gjithmonë me dëgju ata me ardhë në Kosovë, me investu edhe realisht me hapë vendet të rejat punës dhe me ndimu në ekonomi. Po nuk e dija ku më dëgju në ndaj herë, ose nësha rrallë herë ose heq, me shku për Kosovës me investu në Gjermani e në Zvicër.
Edhe atë natë në Stuttgart kemi bo një hapje kështu pak ma të mëhate. Edhe ishim disa mysafir, një ndër ta ka qenë ish ambasador i Kosovës në Gjermani, edhe përmendi që është një diçka, vetë fakt do që të kjo është diçka shumë e rrallë, se zakonisht e kena mërgata, kemi shku, kemi investu. Mirë po mendoj që kjo du të me qenë një loj krenarie, lojt veçan që prej një biznes shqiptar me shku me hap zyre ose me investu në një vend jashtë Kosovës është diçka e arritën shumë e madhe. Me këtë gjatë, do të thotë, nuk ka qenë edhe vetëm ideja t'i hapim ato zyre për konsulta që të sjellim pjesën e klientave. Një farë forme, Ozoni deshti kontribon edhe një paraqitje të kitë ndryshe për këta që vinë prej gjitha vendet, se na klientat nuk i kemë vetëm Gjermanisë, Zvicëri ka, do më thonë, e kam cek shpesh në për emisione që i kemi në barë botës. Edhe një imazh me ndiku realisht edhe po ndikon, që me pa Kosovën edhe me shiku si një vend totalisht ndryshe, që ata e kanë një vizion mendjen e vetë, ose që ka kanë pa vetëm prej medjave, që na kanë paraqit. Ndikojmë në këtë pjesë, ndikojmë pashtu në medical tourism, sepse se cili klient që vjen, minimumi që ndronë 3 deri në 5 ditë, ose rinë edhe ma gjatë saj periude ka me qëndru me një hotel, gjatë saj periude ka me dalë në për dreka, darka, ka me shiku vendin, ka me marrë totalisht një përshtypje tash që atave që kanë pas të krijume. Diçka ndryshe, sepse sarë vinë, na vinë me mandej me feedback pozitiv edhe për Prishtinë, edhe për Kosovën, edhe për krejt. Dhe nikosisht kuptohet që për çdo klient pastaj paguën të vëshët e këto, kështu që kontribon në normalisht që po, rritës stafi, rritën të punësumit, edhe kjo shkon zinxhir, do të thotë. Mirë, po përveç kësaj, do të thotë, ajo që mu ma shumë po më kënaq është kjo pjesa që po ndikojnë medical turizm, edhe Kosova gradualisht po flasë për pjesën saj përket sektorit të mbjelljes së flakëve, po shkojmë të shty pak Stambollin të Shqipërisë. E vërtet, shumë e vërtet, sepse edhe era në fundit kur kemi qenë në vizit në klinikën Ozone, kemi taku njerëz edhe për Amerikës, kemi taku edhe njerëz për Italisë, nëse nuk gaboj, do të kemi taku edhe Gjermanisë, por edhe kemi taku pastaj edhe për Kosovës. Në dhe kjo është një farë pike që ne erdhëm me bo PRP, edhe me pa procedurën e PRP-s, por realisht takum edhe njerëz që ndoshta edhe 2 fjallë më nëzit që na kanë folë Shqip, edhe arsyeja pse kanë vendos me ardhë, për shembull prej Amerikës, më kujtohet zotnia që ka ardhë vetëm për shkak të mbjelljes së flakëve. Kjo është e veçanta dhe e bukra. Tani përpoz Prishtinës, Gjermanisë, e përmende Zvicrën. Po nuk ndalja shumë aty, se dashta pastaj me ndalj. Po mendon që shumë shpejt, brenda 2026-ës me hapet në Zvicër? Po, pa tjetër është çështje veç procedurave dhe kemi me startuar. Ku pas Zvicrës? Duhet me treguar. Ku edhe pas që që ke iti, Ballkan, Evropë. Kemi edhe 2 vende. Nuk dyshoj në edhe për te dashnin e punës tonë, dhe këtë kështu e thonë që nuk keme shku në krejt pikat e mundshme. Faleminderit. E kemi, do më thonë, tash mas Zvicrës, veç po tregaj, është Londra, mende edhe dalimi pak për te oqeanit. Kështu me ta bo një pytja atë pytje normal që luk thina dhe më krejtve mua dhe gjithë me që vetë me të ftëftë në zetë. Cila është ajo? Apo keni ku milion parët? Që donaj merë te, donaj merë raj dhe kështu shkojnë. Ozoni prej startit vetë dhe ideologjia e krijimit biznesit do të kur kanë fillu, ka qenë që pjesën e në do më thonë investojmë shumë në marketing, kemi staff do më thonë realisht edhe ma shumë se duhet, veç për mos me mbet keq edhe me kry një shërbim profesional, e dim do më thonë kushdo që merë atë tja që me tatime me gjitha jemi në regull, kështu që jemi rahat në atë pjesë. Me qenë se ke hap biznisin edhe në Gjermani, së shpejti në Zvicër, pastaj në Londër dhe më gjatë. Ku është ma fështirë me hap një biznis, po e them, brenda Kosovës, sa i përket dokumentave dhe gjitha, apo jashtë? Normalisht që jashtë, për shkak që jemi si vend, do të thotë që nuk jemi në Evropë dhe kemi ato të lashët tona. Ka qenë mirë, po në thëmë, kur je i suksesshëm edhe në rregull në vendin tënë,
nuk jep se me pas, qofse je gjithçka në rregull, tu nuk jep se me pas të lash edhe për jashtë vendit, ose kudo që kipe e kësynim. Veç e merë pjesa e kohës dhe termine, se nuk shkon, do më thonë, sigur të me kry punë prej kafës. Mirë po jo, unë nuk sha sfidat e tilla, sepse jenë rregull, janë njerëz që veç paguhen edhe kryen për këto punë dhe jemi. Okej. Valmir, realisht, tash po du pak me ndalë me folë për me të ngacmu. Si zakonisht. Sukseset e shumë të ato Ozone Hair Clinic, dhe faleminderit shumë që je pjesë e misionit Ftohtë e Nxehtë, për posi një ish pacient i yti dhe një shok i yti gjenë vdekje, po e them kështu. Kishtë dhe ish shok i. Jo, ish shok, vale, tash mas këtyre përgjigje. Okej, Valmir, kuptohet që me pas punë me njerëz që janë hall. Po e them kështu, sepse gjithkush që ofrohet në Ozone Hair Clinic, kuptohet që ofrohet në një farë lloj halli dhe masnej frike, po në fund të ditës floku transplanti është luks. Një luks që ta ndryshon jetën në një farë forme. Dhe po du tani me ndalë të këto pyetjet, cila fytyrë publike, e cila ka bërë transplant në Ozone Hair Clinic, më shumë ti ka acaru nervat? Shkojnë pak. Ti preki pak edhe ata që jënë mjellë. Nuk është që mi ka acaru, veç i ka dhimë mas shumë ti ka qenë Roberte, Berisha, edhe mu ka dhimë realisht. Mirë po të lasha është a i ka fobi prej gjilpana, edhe kuptaj atë pjesë. Granit, kur do që hynë salë, dhe me thonë e bashkëndjej me pacientin, dhe atë kur të vjen atë pjesën e frikës, ose mundimit, ose dhe të e marrë gjakun, e bashkëndjej bashkë me të. Që ajo pjesë ka qenë pak ma e sikletshme, labi pashtu ka qenë si pacient shumë e mirë, labi në Tahiri, mirë po dhe i ka pas, dhe me thonë, normalisht pjesën e fobis me gjilpana, me kështu, kur janë është pak ma të ndishëm, dhe me thonë, tani na edhe njeve, normalisht që na mundojnë së të nga shumë. Të kujtohet herën e parë, kër i ke bëha transplantin. Jo, në zakonisht nuk marrë. Në basi që e kena përfundu procedurën e marrjes trajve, edhe kjo angër ushimin, edhe e ullin, sa dhe ka matë pamje, e ullin me një karikë në salë, dhe veç fillove me qajtë granjet që a kithë zdi. Kështu që anestezioni unët me tje pak në ndjesi. Zotë dhe të edhin në ato momente që a i konë të mendu, po janë normale. Kështu menu që a i konë të mendu. Po, hajde e që meru tash edhe me granitit të qaj që a ju ka kujtuat që ngilem para 5 ditë. E dash një që që janë gjanat punës, janë... Me cilin klient të fytyrave publike e ke pas shumë zërë me e binë që ka nevoj me mbjellë flokë. Do më thonë, e ka ditë, ka ardhë, po prap ka bua si pyte jo, po s'pedi jo, po a vrena, a diskutohet. Këtë pjesë e kam ati për me pjesën që janë në politikë, të e pas parasysh që kryojnë atë imazhin para popullit, do më thonë që duken ashtu t'il, edhe kemi problemin që shmo duke dhe më rekopëru me dalë ma shpejt në për kamera, në për televizionet, që mos me uvrejt shumë. Me Blerandin e kena pas pak ma gjatë stabilecin, ka qenë periuda prej kur e kem bajt konsultën, edhe risa ka vendos, 2-3 vite ndoshtë, dhe sa jemi taku një kom thonë së të ngusi, dhe i sa vendos t'i vetë. Edhe mirë po, në qofë se do më thonë kush e një Blerandin e dim që është shumë detajist, si ka gjitha, do më thonë kur shifet, i ka në vid, detajnë lidhet, do më thonë gjyren e lidhë sa të këpucë, se kombinon me një faculet, ose është do më thonë njeri shumë detajist, edhe deri sa i ka mendu, ka pas shumë shtirë. Për ndryshe, momentin si i ka largu dregzat, e kom pa që ka shku në emision edhe ka dojë. Ambientosh, mas në matë. Po ajo e kuptaj, kështë që dhe këtë pjesë që deri sa të bindin vetën, po zakonisht me pjesën që edhe tash së fundi po ata disa pozitat lartë, që janë politike dhe prap, e kanë sikur janarën, e kanë matlirë për ndryshe, dikur para zgjedhe, vdejt kryen zgjedhe dhe i kështë që me ata... A ka për aty në fytyrave publike që vine dhe thojnë mësë të regoj që i kom jellë tjekë? Po kemë, edhe kam plot emra që i kam bu edhe nuk kanë qenë të pajtimit me i tregu dhe sa da dit nuk e... Po publiku a i ka vrejt për shambull?
Detajet që janë që publikit nuk i kur zho. Në dyja më të në start, okej, s'poj përmendit. Pëti edhe të kërkandi kjo fjallin. S'poj përmendit. Publikut të gjona nuk i ikin. Sidomos publiku me lupt që qa është. Çdo detaj, po do të me kuptu edhe me ditë ato që në super rezultatet mira i kam botën. Okej, një pyetje kështu, me cilin fytyrë publike një kënaqë mas shumëti? Jashtë ta me e kuptohet se. Ashtë po dalë pak me modestis. Vedati ka qenë pak fani edhe gjatë procedurës mbjelljes, se të në kohën ka kënoj këzurqisht me turqit, vedati nuk e di që është njësë shumë e mirë i gjuhës turke, njërë po na do me thonë si kur që është dalimi mes ta që Prizreni, për shumë që e folë turqishtën me të Stambollit, edhe i kënoj këtë disa kongë, ka bo do me thonë ka qenë kështu mirë fani. Për ndryshen shumë vite Granet, muna dhe na me haru, po na kemi edhe klienta që nuk janë, sepse edhe një gjatë që përdo me cek, Ozoni nuk është vesh klinike e VIP-ve, Ozoni është klinik për gjithë, edhe kushdo që ka eksperiencë me njeve e kupton këtë gjatë, nuk duhet pëse ta është vesh vinë, pëse vinë pjesa e VIP-ve, estradës që do, na vinë sepse besojnë punën tonë, mirë po une me kisha mendu që për pjesën tjetër të popullatës kishë me qenë një lecim shumë i madhë, sepse për gjithë të thotë punohet njësaj mirë, po unë të marrë ty me shumë përgjësi në puna jonë kur na delë gjdo ditë në televizion, ajo do më thonë na sjell neve, ose na hup një shumë e vërtet. Pjesë madhe, kështu që duhet me kuptu që kur këta që janë ka që të ndishëm edhe kemi të bëjmë që dalin çdo ditë në për media, në për televizion, edhe na besojnë, kisha mendu që me qenë letësim për pjesën tjetër që mos mu mendu dy herë ku me shku. Për ndryshë në pjesët do thotë e social media nuk mbohan vetëm me një foto të granitit ose të labit ose ftyra që i shojmë ato që dhe që i postojmë çdo ditë. Ka përqilja Binatairi që e ka shpërnda, ka të regu që i ka mjellë flok për kundrazit. Shumë artista ndoshta edhe në hapat e parë që s'kan të regu. Edhe shumë dimes për pjesën tjetër, ku shë ka këtë lashë që me janë dimu, nëse ka besu labi që ose ti që jemi çdo ditë në televizion, do të kështu që për pjesën tjetër që ajo që i postojnë në për social media, nuk e kam idenë kush janë, nuk janë VIP, edhe trajtohen njësaj, edhe rezultatet i ka njësaj, sepse nuk faleminderit për gjithë që na e kam besu, por nuk mbahet veç me... E kum bo screenshot një fotografia dhe e kum që vajtë mirë, se kum thonë, këti gjallë që pas kam bo flokët ma mirë se mu. Edhe su po në asë shok jam, asë nuk e kom një ka që vetëm klient. Okej, Valmir, këto qaste, në këtë kamerë se jetë të kushtrimi atje. Hajde kushtrim. Sa do, po du me abo një pyetje kështë pak me të rërërën. Cilit ftyrë publike, pavarësisht, këngëtar, artist, prezentus, politikan, të gjitha sferave, e kështë ftu, sot edhe kështë thonë, o hajde se ki nevoj një mjellë flekt. Të zënë që një politikan që do të më pëlqen e jo për ideët, vizionet që ka në politikë, po që duke dhe të që është artist, e dirame normalisht, edhe, ose pse jo edhe kryeministrin tonë. Kom shiku që ta është ka fillu me fitness moment, do me thonë trupin në të regullu edhe flekt edhe tip-top. Never say never. O, kur po të ke vetë janë gjë. Okej, vazhdoj me pyetjen tjetër ashtu serios aty. Cilës ftyrë publike nuk ja shënjel flokët korë? Ku i di, nuk ja kësha mbjell diku që nuk ju buan, do më thonë që për shambull kemi raste profesorit Isa Mustafa, aty nuk mundën ju bo, se s'ka zonë donore, kështu që këto raste nuk i kësha mbjell, tjerë që ato që u bojnë. Deri në cilën mosh mundet ma një person me mjell flokët? Sepse kam pas persona që nga kanë shkru në faqen e emisionit Ftohtë të Nxehtë, ndoshta me pa mundësi shpeshar edhe ne me ju këthy përgjigje, ju kemi ngell bësh, por edhe është një fushë që ne nuk e dim sakt cila është përgjigje, kështu që për shumë atë pyetje që i keni shkru në Ftohtë të Nxehtë @RTV21, Valmira le të na kthen përgjigjen, unë vetëm po i futem edhe t'i lexoj. Normalisht Granet në qovë se ka aspekte shëndetësor, s'kemi të lashe, janë 60-63 mosha, deri në atë mosh i pranojmë, për ndryshe, sa i përket pjesës, këtu të na dijet që me kalu 55 që me hite të 60-at dhe mos me pas na hipertension, na i diabeta, na i diçka të lashe me njërin,
persona pak të rallë, që i ke pa terapi, kështu që persona që nuk kanë terapi, po lirisht i marrim edhe 60-63, varsisht do më thonë edhe se kemi edhe me 35 ose 20, kur janë me hipertension ose kanë të lashe, do më thonë edhe me zemër e këtu, kështu që nuk ta përcakton shëndeti, realisht jo veç mosha. Në një video, do më thonë ta të regoj vetëm ty kështu të kjo pjesa. Okej, po e lexoj realisht, pa emër. S'ka të lashe. Ana kanë lavdua, ana kanë... Jo, realisht është pyetje, unë thash vetëm pyetje që na kanë drejtë neve. Sa kushton një mbjellje e flokëve, a është e vërtetë që mbi 10.000 euro? Jo, pse. Ti kisha pas kështu. Ti kisha pas mbi 10.000 euro. Unë e di për që ata, do më thonë, po du me i lexu. Jo. Nuk është ide e keqe, ajo do më thonë me shku në këtë çmime, faleminderit për idenë. Jo, njëri ka mujtë me dëgju, i ka thonë dikush mos shka ty si ka 10.000 euro dhe u frigu njeri, ku i marrë ko krizë 10.000 euro. Punën që e bojmë granit, unë kisha pas dëshirë që çmimet mi pas halamat lartë se sa janë, për arsye që puna jonë që e bojmë do më thonë në mbet për këtë jetën. Po investojnë në telefona, në veshmbathje, në makina, çka do, edhe na vjen që se kemu asë këto asë. Kështë që kjo që e bojmë, do më thonë ambetet, çmim nuk ka të fikset e na, shkom pas shkallës ramis, ose varsisht me sa seanca është një person. Okej. Edhe dy pyetje i kam që i zgjedha, realisht ka pak ma shumë, po kanë shkruar qatë shumë njerë, sepse shkruajnë vazhdimisht edhe për artistët, kështu që nuk po mëj me i gjetë. Sa vjet duhet me prit për termin? Kjo ka qenë pak ma herë, do më thonë të lashe, kërës kemi qenë me lokacion pak ma ngosht, tash jemi me lokacionin e ri që veç një vetë. Po e di që prej nëntorit e ndaj këti që kena pas edhe kena këthy koma, dhe pse kom thonë që s'ka me pas më të lashe. S'po di u lavesh me mua qatë ndërtesën krejt, në shdo qatë herë s'kemi me pas. Nuk është problemit e kjo, po është të na si klinik, do më thonë, strategjia punës tonë nuk e te i kalojna numrin e klientav, që veç pse pe kem kërkesën të marim si klient, e ma ndej puna na del qësh na del, ashtu nuk shkojmë. E kam numrin e caktum që gjatë ditës që nuk e te i kaloj edhe... Pa të shkru një shak prej Zvicrës. Ta po du me shku në zonë herë me mija flek, ta dhe unë e tha kom ardhë nesër, ta dhe me hi mas nesër. Edhe kesha dhe a këtëja përgjigje në ashtë po se farmerë ka jetu bleja, se zdita qarë përgjigje me këty, për deri sa është konsulta para prakisht a bëhet, mas ne është mirë pak do vitamina, me i pije, do gjana, mas e mirë bjellë. Okej, pyetja fundit s'ka të bëj me? Hajde. Ka të bëj veç me ty. Allah ile, pëse që këtë qikë ka flëk që është kësi në gjyre. Se ku ka qësi në gjyre, po për lezë. Qësi në gjyre. Që vësa, edhe këto si pas në ndajt pak, po shkon me në gjyrat e studios. Jo, janë gjyrat që unë i kom desh dhe herë, në gjyrat e dhesta. Nuk e ndi vetën, po menoj, nuk është që mu më pëlqenë me pas veç të zeza ose shater, që me i bu, se di, o diçka që jam kështu, se të parë përgjigje. Të pëntëntova mi ndru ma eret, që a i bona një përboll kërkush nuk kom falja, as nuk kom... I pare a kom të ndërroj se keqë. Shumica dhe prej shoqnis, do më thonë realisht mendojnë, si kur dikur që linë me flok zeza ose të bardha, ma bujnë të mendojnë që ti ke linë me këtë gjyrë kështë. Valmir, faleminderit shumë që sot realisht fokusin e patëm të flasim për 3 pikat e reja të hapura në Gjermani. I pam edhe videot bashku me qëta, kështu që sigurisht për informatat më të hollësishme të gjithë mundën me shku në Ozone Hair Clinic edhe me i pa. Konsulta, po. Edhe realisht, do thonë, jemi mendu që në të 3 qytetet me marë në vendi kyqe, ku kanë qasja edhe për, do më thonë, që kush do që shkanë me vetura që janë të lidhuna me parking, janë, do më thonë, vendi sepse në edhim që kur dalë ashtë të lashe matë madhe ki këtë pjesë, edhe janë në qendër të së cilë, do më thonë, qytetë, që janë pika që nuk besoj që kanë me pas të lashe për orientim. Me qenë se, sot më kjo ardhë durthat.
Se më ke halit herën e kalim, më ke pru shamponë. A i ke arzuar? Shqiptarët një tali qëtë, plus nuk arë me më pa për kom. Që që e ki dënim herën tjetër. Po, ka me i përmisu krajtë, po herën tjetër me nga pru, jo një shamponë nuk vedu, ta është një diçka tjetër, për të aty në zonë ki mundë si me lypë gjithë qka. Herën tjetër i kësha dash vitamina. Një pjarpin të pësi. Jo, vitaminat. Harova, tregova që veç ka mri shumë vonë prej zyrridja, edhe sa deri sa u këfila me kështu që kam haru, po pa tjetër që mos i vitaminat i kam për juve. Mi bjen vitaminat edhe merë edhe ademin, sepse du të mi u sfidu ty edhe ademin mas në diçka tjetër jashtë ambjellës të lëgë. O lala, okej. Faleminderit shumë. Ke shumë knatësi shtarë. Qobën e shiru i shimë dhe të stani, dhe shti zoti me ty në të mësani, ti më the betohu në këqelën to, bashta kaloj natën dhe si shon, u betova vetën e malkova, ishe bukur me të ekskuzova, si kur në loto kur të do fiton kumor, vetë mojti më erdhe në kraro. Ka falë zoti bukuroshe, ta da trupin dhe anon, ti mos më fajso që s'ri në vet. Se ti moj mu afrove vet, tash mos pyt moj kuj kam vend, se kur më vin men, më ikin vet. Qobane, ka falë zoti bukuroshe, ta da trupin dhe anomën, ti mos me fajso që s'ri në vet. Se ti moj mu afrove vet, ta shmos pyt ku i ka men, se kur më vin men, më ikin vet. Qobane, ka falë zoti bukuroshe, ta da trupin dhe anomën, ti mos me fajso që s'ri në vet. Se ti moj mu afro me vet, tash mos pyt ku i ka men, se kur më vin men, ku i kin vet. Bised pas bisede, do të vazhdojmë rjedhen me ftohtë e nxehtë. E tani kam të ftuar një djalë i cili ka lindur në Amerikë. Është tani 7 muaj në Kosovë, e kemi pa viral gjithandej në rrjetet sociale, por sot do të nxjerrim diçka tjetër nga djali nga Amerika, apo më mirë mi thonë, djali prej Pejës. Mirë se erdhe. Yes, sir. Shqipërën, po du pak më ndalë, me qenë se unë të regova që ke lindur në Amerikë, edhe ke vendosë në një periudh kohore të jetës tënde me marrë vendimin edhe me u rikthy në Kosovë. Pse more këtë vendim? Kur ju ndek printat para 7 muaj, nuk kom një vetën mirë në Amerikë edhe kom pas nevojë me botë shka tjetër, me pas jetën ma ndryshe, edhe kom shirë biznisën, kom shirë gjithë shka, edhe kom ble një bilet one way me odhë këtu në Kosovë, edhe që shtosh, ju ndek printat, edhe kom dash me konë në token e printat, adin, po do këtë se jam ma ngusht me printat kër jam këtu në Kosovë.
I vetëmi djalla, po ke edhe motra vllaznit të tjerë. Kam 2 vllaz. Ata janë në Amerikë apo në Kosovë, në Amerikë. Në momentin që, sepse jeta nga godet në mënyrat ndryshme, edhe me qenë se prindërit kanë ndru jetë në Amerikë. Qa me thonë adhen, është katastrofë. Kena jetu në spital në ashta 2-3 muaj. Ditë jë ndek pe kancer, edhe qa me bo adhen, kon jetën, kom ko shumë zërë, po kur desën dikush familjen a dishka atëherë, vjen dishka e mirë, edhe është familjen edhe shokët bojnë mangësht, adhen. So, qëto është një sen të mirë se vjen për qëtë katastrofë, adhen. Jena mangësht tash, familjen. Në shumë atë afert. Cila do tjetë fjalla ose kujtimi më i bukur që do të arruash gjithmonë prej prindërve? Do shtë edhe ato fjallë në momentet e fundit? Me marrë në nusën shqiptarë. Me marrë një nusë shqiptare, Yes. Kanë folë për që të senet krejt jetën, kur nuk kom negu, po tash e di se kanë pas shumë vërtet, se qika shqiptari jetë maj mirët në botë. Edhe, unë e kom mësu shumë senat pej printat, edhe pej babës, jom mësu, me punu, me qelë biznisat, me punu shumë edhe me këqyrë familjen. Për nonin në tem, zërësh me folë për 2-3 minuta që ka bo nona jem, po kom mësu shumë senat, edhe asë nuk muj me spegu që tash në qëtë intervju. Të që dashnia më madhe njetë që e kemi dhe dashnia më e sinqertë është dashnia prindërve. është diçka që do të të frymëzohemi çdo ditë, ndoshta edhe vendosim që jetën me ja kushtu prindërve. Unë kam një mesazh të kjo pjesa që do doja ta ndaj, nuk dija e kam përsërit edhe ndonjëherë tjetër, por ti dua më shumë, të kujdesemi më shumë, sepse çdo sekond që e kalojmë ta është bekim për jetën tonë. Kështu që nuk po du me undal pak shumë të kjo pjesa, sepse e di që është një plagë që nuk do të mbyllet kur, por vendose me marë tiketën one way. Po. Pse? A nuk e gjetet dët vetën në Amerikë pas... Në Amerikë kom pas jetën e mirë, adin, kom pas biznes, gjithë shka kun të shku mirë, kom vlast atje, po nuk di, kur jë ndek, se na jena linë në Amerikë, po kur jë ndek printat, kom dasht me konë ma ngësht me kulturën e jem, edhe me gjokin e jem. Edhe o konë best decision I ever made was me orë mas këto në Kosovë. Jëm orë në Kosovë për 10 vjetë, edhe jëm konë të lujtë sport, jëm konë në fakultet edhe në kom pas shumë ko, po konë shumë gabim, se nuk di, une puni vetën shumë mirë këto, edhe e shola, nëse e shola muj me jetu këto, nashta për 5-6 muj gjithë vjetë të njetën. Qka e të bo tash në Kosovë? Me qenë se ka ardhë në Kosovë, e përmendet që amaneti prindve ka qenë me mani nusë shqiptare. Po. A ja ke nisë me lyp nuse? Une në kom qef me folë shumë për që të senat personal, po veç din se une kom pas ma shumë se 1.000 femna të jetën tem. Ma shumë se 1.000 femna? Po. Në Amerikë? Po. Okej. Edhe këtu në Kosovë. Okej. Tash për momentin një single la i dashurum. Kuptohet, me pas lidhje dhe më koni dashurum, jëm prap 2 senet kunder ta. Po, I dashurum është diçka tjetër, me kriju lidhje është diçka tjetër. Po, normal, po edhe nëse jëm dashurum, nuk du me kallëzu krejt botën aden. Regu, me sa për kuptoj je pak e dashurum. Nashta jam, nashta nuk jam. Okej. Para se me fillu me u marrë me fitness ti ke qenë në mbi pesh. Po, normal, ku jë ndek printat, veç jëm kontu pënu 10 orë, 12 orë, edhe, kom fitu shumë kilat, nuk kom një vetën mirë, jëm kontu pi cigara, të pi alkohol, edhe
që ashtu e kom nëreq jetën, e kom nëreq në matë, adin, me fitness. Fitness ka pështu jetën e jam, 100 herë. Okej. Kjo është një mesazh realisht që mund është me e gjetë vetën edhe me nxjerrë edhe për depresionit, ti e ke kthy forcën edhe depresionin, thojza, në fitness. 100%, edhe nuk ka kërgjo ma mirë, nuk ka doktora, medicationa kërgjo, se është ma mirë se fitness. Po, cila është ajo pyetja më e shpesh që ta bojnë njerëz kur takojnë? Ta bojnë pse u ktheve ose cila është një pyetje cila që ta bojnë pak më shpesh? Okej. Pe hallet tem është a i ki gjetë në nufse. Okej. Pe njerëz tjetër është a je bëdo pse jo edhe mas më zovë. Okej? Edhe tjetër, tre është a je dollë pe Amerikës se janë të li policijat. Okej. Që ato tre e kom pytjet gjithë ditë. Asë nuk muj me hecë në rrugë pa njerëz me mveç ato pytja. Okej, po tash që edhe me qenë se dhe e bo viral. Yeah. Je viral sidomos në TikTok. Shumë. E ke bo me qëllim, mu kom viral, apo thjesht ka ndodhë dhe tash për e vazhdan? Qysh ka njës kjo pjesa me u bo viral? Po, kur jem ardhur në Kosovë, unë kam pas online fitness business dhe jem konë të punu me njerëz në Amerikë. Edhe asë nuk kam pas në matë me qelë në TikTok, se unë nuk përdore TikTok shumë, asë nuk di qësh me përdore. Po, kam bo një video, 3 senat se nuk kam qef në Kosovë. Edhe o shku shumë viral, edhe atëre kam bo ma shumë video, edhe për 2 muaj, kam mo 20 milion views në TikTok, edhe ndru krejt jetën. Nuk kam pas plan me bo qështu, po qa me bo. Apo fitan për TikTokut? Jo. Jo. Në do as me marketing nuk është që a ke njësë shumë me ato reklama, ato se me hi live, halom, duke vetëm poston video. Jo, une kam pas 1 muaj, kur jem hin live gjithë ditë, se në qitë ko, une kam menu, nështë për një me muj me konë aktor, adin se, kam lujt me Median Beeb edhe, videos janë konë të shku shumë viral. Po në qitë ko, jem konë të shku live në TikTok gjithë ditë për 3 orë, edhe, normal, kam fitu paret, po une nuk kam qef me fitu paret që ashtu, se une nuk jam influencer. Adin, se nuk kam qef që to influencers në Kosovë. Adin, krejt janë fake. Adin, krejt janë fake. Especially në TikTok, nuk kam qef të natë. Unë jam real. Unë jam real. Veç në TikTok, du me thonë Malsora, Isuf, Mete, që të 3 janë shokat edhe shoqat e jem në TikTok. Janë shumë njerëz të mirë. Në rregull. Po kështu jetën e natës, apo e frekuenton, apo del? Hiç natën kështu? Ko në TikTok? Jo, kështu, jashtë. Me shku në kloba. Në klube, kështu, me qenë se e përmendet që e ke ndryshu lifestyle-in, i ke lonë alkoholin e gjitha këto, po vazhdon me dalë në Kosovë? Në verë jem dalë, adhen nuk muj me rejtë, po... Ku del ma shumë pej, në Prishtinë, apo? Dit, adhen, qikat pej gjithë qytet për mdojnë, adhen. So, nuk ka lidhje nëse jam Prishtina, Peja, Ferezaja, Dominican Republic, adhen krejt qikat mdojnë, po... Te api den? Jo. Pse? Kom qef qikat mirë, qikat zojnë, po... Une krejt jetën në Amerikë, unë jem rritë në klobat, adhen, unë, me të kalzu drejtë, unë kom pi drogat, kom pi alkohol, kom pos jetën shumë crazy, adhen, në Amerikë, ku jem konë 19 vjetë, 20 vjetë, jem shku në burg, kom pos 1.000 femnat, po nuk konë jetën mirë. A krenohësh, apo i kera shumë pishmonit me atjet që e ke bo të shfrenume? Me jetën e shfrenume që e ke bo. Qysh një është sët, kur e kujtën qka ke bo në të kalumën të ndë? A të vjen marë pre asaj që e ke bo, se a i kera pishmon? Nuk vjen marë, se... Jo, kur nuk vjen marë, edhe nuk kam regret, adin, veç e kam regret, se e kam prish zemrin e printit, shumë herë. Veç që ta, kur
Më nëj për që ta nuk një vetën mirë. A i ke kërku falje prindve gjatë kohës që i ke pas Po. gjallë për atë periudhë kohore? Dhe, po. 100%. Kjo është më mira kur pendohesh edhe din sakt që edhe me kërku falje. Një video tjetër e jote që ka bo buj shumë të madhe ka qenë edhe kërkesa jote për me hy në Big Brother. Pse? Po. Pse doli aq hapta se më thonë unë po du me hi? Okej, tash kena me folë. Okej? So, unë kur nuk më këqyrë Big Brother. Edhe, po gjithë kush ka thonë, ti ki nevoj me hi mrenan, edhe unë kur nuk më këqyrë dhe këmë thonë hajt, dhe ti mrenan, me po që shasht. Edhe, normal, këmë dash me hi mrenan. Po, kur këmë po qëfar katastrofë, qëfar propaganda është mrenan Big Brother, krejt është fake. Okej, me qenë se jemi drejt minutave të fundit të intervistës, më herët e përmendet që e dënë aktrimin. Qa thu me të sfidu në këto momente me një lojë, që ka të bëj pak sa me imitime kështu? A i gatë që me lujt një lojë me mu bashkë? Hajde dhe të lujmë, 100% ka me hu, po hajde dhe të lujmë. është një ndër lojat më të pëlqyme, du më thënë janë këto të imitimit të kafshëve, animals. Yes. Kështu që janë 3 fotografi për ty, edhe 3 për mu. Okay. Kështu që përja nisi me të parën. Okay. Ta është fotografia okej, drejt? Po. Okej. Vallahi nuk di. Vallahi nuk di. Okej, të regën pak që shdo këtë. Kam musklat, Okej. është e fort. Njerëz, fëmit hipen të, adem, në ranç. Në ranç, aha, okej, kalli. Yes. Okej. Yes. Ha- Ka mo shumë easy për ti. Shumë easy. Po lalish ma të regove, se me pas bojsh, konë ma ndryshe. Hajde shkoj me... Okej. Pse gjithë ndaj që këtë fotografi, kur se di? Shumë i madhë, shumë gjigant, që është bënë se kam i të... është shumë i të frekshëm e pa, shumë i fuqishëm. Nuk po më kujtohet që është bënë, edhe pse duhet me ditë me bo. është full me lesh. Kështërem, faleminderit. Diçka me, something like that. Okay. Tiger. Jo. Lion. Shumë i madh, shumë i madh. Okay, ma e madh se lion. Po edhe qohet ka njerë në dy konë, se nuk po më kujtohet. Bear. Arusha. Ari, Arusha. Good, hajde shkoj me fotën tjetër. Yes. Aje tash në sholla për janisim i bo kështu. Mës mi spjegu. Okay. Une nuk di as që është që kjo. Adem, a mune dikush mem në mu. Se une... Apo i lexon emri? Oh, Shrek, a ki këtë Shrek na herë. Po? Nuk ka me folë mo. Okej, po që është bënë, pak, diçka bënë, diçka duhet me ditë. Se është e pa mundur pa e ditë. Ti tha dhe ja aktor. Po është në Shrek. Në Shrek. Yeah. Ah, Nuk di Gomari. çfarë. Ha? Gomari. Yes. Yes. Gomarin s'pë din që është bëna? No, që bënë. Hajde me fotografin tjetër. Okay. Easy. Monkey. Monkey, majmuni. A Yes, për shesa e letë është me bo Po, kështu. që kjo është shumë easy. Kinoni Hajde është të shumë shohim. easy. Oh, this is easy. Ooh. Very easy. Lopa. Yes. Okej, dhe fotografia e fundit të këti. Alright, let's go. Një iftum ka thonë bën krakakuku, ndërsa të në Kosovë bën kikiriku. Oh, turkey. Turkey. Gjeli. Gel, yes, gel. Okej. Aj, Do perfect. kjo ishte një loj e preferume e shikuzve tanë. Unë realisht, ku bodhe një 3 pyetje, Let's go. po realisht ti dush me zgjedh prej nishit e në 3, se cilën pyetje me ta bo.
Nëse dënë me u përgjigj mirë, nëse nuk dënë me u përgjigj, dush me na bo 5 pompa me një dorë. Me një dorë? Ose hajtë me 2, që se s'po të munojmë shumë. 3. 3. Edhe di që kemë mu përgjigj këtë për në regull. Cilës këngëtare, shqiptare, i kishe thonë, I am in love with you, ose kësha dash me taku, ose me pas një date me ty. Ose thuna emrin, ose bëna 5 pompa. Një këngëtar kisha thonë Dua Lipa, po unë kam nevoj me mësu Dua Lipa që shme konë nuse adin. Se hala nuk din, nuk është gati për mu, po muj me... Qëfar nuse e të lypa, muj me ditë pak me një të regu, 3 sene që duhet me pas nusja jote, me qënë se dua... Cilat ishin konë 3 sene që ja kështë mësu Dua Lipës, për mu konë nuse? 100% nuk din sigur, po 100% nuk din që shme marru pita. Okay. Edhe, listen, unë kam shumë respekt për Dua Lipa. Okay, of course. Du me thonë, kam shumë respekt për Dua Lipa. Du me thonë një nuse që din me bo pite. Po, edhe me din me, se kam nevoj me mësu Dua Lipa qësh me vesh ma traditional. Se do herë, po la zdrohet pak. A din se është në Amerikë. Fajmderit shumë që ishe në fëtot të nëzet. Fajmderit për kohën, sepse nga njerë me këthy dhimbje në forcë, është sa do e vështirë që është, por është ja me bukur që e bojmë, që gjdo dhimbje me këthy në forcë, e pastaj gjatë jetës, qka do që kemi kalu, si të mira, si të këqia, me i marë mësim, realisht për me u përmisu edhe për me bo matë mirën të mundshme. Kështu që fajmderit shumë, që sot ndave një pjesë të historisë të ndëmene, edhe të urojmë që të shojmë sa ma shpesh në intervista, po edhe në TikTok. Yes, hey, kam shumë respekt për ti, faleminderit. Faleminderit shumë. Miq të ftohtë të nxehtë, faleminderit shumë që ishim bashkë për 1 orë 30 minuta. Faleminderit edhe bendit atje që sot na kanë bo me këndue, me vallëzue, që besa ka njerë dhe pak muni melankolik, kështu. Faleminderit shumë, me shpresë që do të takojmë edhe të dielave të tjera. Faleminderit shumë. Knaçi, ndërsa unë do doja ta mbyll me një fjalë. Koha është e vetmja gjë që nuk e blejmë dot, por është e vetmja dhurat më e bukur që mund t'ja dhurojmë dikujt. Andaj, faleminderit shumë që ishit me Ftohtë të nxehtë në Radio Televizionin 21. Ftohtë të nxehtë.